Çiftje ka dëshurin, i ka gjitha këto komponente që doktoresha përmendi rastet e grave të cilat e kanë pamundur në fizikun e tyre. Por ju përmendët dhe shumë e rëndësishme kjo, se kjo po bëhet trendi tash. Po. Që grat nuk duan që ato të mbeten shtatzane për lukun e tyre ose për prishur karrierën e tyre dhe thjesht ose për dhimbjet e shtatzanisë diçka tjetër dhe zgjedhin këto pra alternativa tjera dhe çfarë po ndodh kjo? Po ndohet që vetë gruaja po humbet atë rolin e saj amësor, që do ta ketë çdo grua që bëhet nën, dhe aq më tepër po e kthen njerëzimin, siç e thash, në një industri që ti shkon në një supermarket dhe blen një kukull ose diçka që ty të pëlqen, dhe nëse s'të pëlqen, se kjo ka probleme shumë ndaje pasaj, ti mund dhe ta lësh e diçka tjetër dhe problemi është tek fëmia vet. Kur fëmi pasaj, që fëmia në fillim nuk kupton, as nuk pyetet fëmia, dhe kjo është një problem etik për çështje drejtat e njerëzit, por kur rritet fëmia dhe kupton se ka dal nga një bark një nënë tjetër kur nëna kishte mundësi dhe nuk e bëri për arsye, patjetër që kjo do krijojë marrëdhënie fëmi-prind dhe ka pra do krijojë edhe një problem thua familjar, psikologjik dhe social.